Η δύσκολη πάλι που πρετρώνει σε εταιρεία. Αγιο σπέτιο, βρίσκεται από τα σχολεία. Tragedia Pirro ndoshta është nga ato premiera që ka joshur më shumë gjirokastritët. Qetësimi me mua më të ndonë, do t'a gjeshë. Në belë një ngushtë, e ty në bretër në fronë. Në skenën e teatrit Zini Sako, me autor Edhem Haxhi Ademi dhe regji të Ilir Llurit, u ngjitën aktorët Delviz Bejleri, Muzaffer Zilfa, Seljana Dalipaj, Dori Çaushi, Kudret Alikaj, Aleksandër Kondi. Kjo vepër është shkruar në vitin 34 në Gjirokastër, kur ai ishte kryesekretari i prefekturës për një periudhë 3 vjeçare dhe është vënë vetëm një herë nga trupa amatore e Elbasanit në vitin 37. Autori u dënua fatkeqësisht në vitin 46 dhe që prej asaj periudhe. Edhe deri tani kjo vepër nuk ishte prekur mendor. Sikur babai të ishte gjallë, do t'i vite mirë që në qytetin e Gjirokastrës, ku e i kaloi vitet më të bukura, Trinis, po këtu, po e përkujtojnë, gjë që nuk e kanë ba në qytetin e lindjes. Ky është nderimi më i madh që i bëhet babait tim dhe familjes tonë. Kemi punuar me një fjalë mbi 12 orë në ditë, sepse ishte e detyruar, vinte sezoni verës, edhe nuk mundet, është momenti i fundit. Po jam shumë i kënaqur dhe i lumtur për një arsye, që në ditë të kampionatit botëror ne të mbushim sallën plot. Unë quhem Delviz Bejleri, zgjat prezantohem, edhe ka qenë e vështirë, normal ka qenë e vështirë, përshtatja me të që nga paraqitja jashtme dhe gjitha gjërat që duhet vinë njëra pas tjetrës, pastaj edhe si personazh. Nuk e njoh dot vetëm duke u bler. Unë them gjëra të tilla mos fillon. Piro i Epirit ishte mbreti i Epirit dhe i Molosis. A i vinte nga fisi i Liri Epirotve, tire i shqipojnë nga ushtarët e ti. A titanët, armist të më ndjekin nga të gjithë armët, do të avrasa të që kuzoj dhe ka që kejtë të pëshëroj. Më thoi, bra? U bëj famshëm kur në vitin 280 para erëson, u bë generali plot fuqishëm ushtarak dhe krijoi një shtet të pavarur që mori emrin e vet Epiri. Princeshën ka provuar të erdhë në dorë. Kjo është e dyta tragjedi që i dedikohet Piros Epirit, njëra shkruar nga Mihal Grameno, po sigurisht që nuk ka këtë pen kajtar sa që ka autori Haxhi Ademi, që është domethënë një vepër fenomenale dhe është tragjediani për mua pa diskutim i pari dhe i fundit tragedian shqiptar. Pikërisht kjo tragedi dhe ky personazh që ka shekuj që udhëton në histori, do të jetë prezant edhe në qendrat arkeologjike në Gjirokastër, si shenjë atraktive për vizitorët gjatë këtij sezoni turistik.